media greke zbulon tradhti në Tiran, i bën presion për detin, ata pranuan Hagën. Ajo që në Shqipëri u shfaq si një marrëveshje për të shkuar në Hagë për të zgjidhur çështjen e demarkacionit të detit me Greqinë, në mediat fqinje është cilësuar si një fitore e diplomacisë greke. Protothema shkruan se arritja tek marrëveshja që çështja e detit të dërgohej në Hagë u bë përmes karrotës së integrimit dhe negociatave, të cilat për shqiptarët janë një dhuratë nga Parajsa. Media greke ka zbuluar detaje nga insistimi diplomacisë greke për ta çuar çështjen e detit në Hagë, duke mos e fshehur faktin se Athina e përdor integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian si një forum presioni që Tirana të pranojë dërgimin e detit në Hagë, ku grekët ndjehen të sigurt se do të marrin atë që ju duhet. Protothema shkruan: Tirana dhe Athina kanë rënë dakord që të hartojnë një deklaratë të përbashkët për të referuar çështjen e demarkacionit detar mes dy vendeve në gjykatën ndërkombëtare, pak ditë para se të mbushen 2 vite nga vrasja e Konstantino Kacifas nga forcat speciale të policisë shqiptare. 4 muaj para marrëveshjes me Italinë dhe rreth 60 ditë pas përcaktimit të zonës ekskluzive ekonomike me Egjiptin, Greqia po bën një hap tjetër drejt zgjidhjes së çështjes së prapambetur të detit në rajonin e Korfuzit. Kësaj radhe mjaftojnë që pala shqiptare të mos tërhiqet nga marrëveshje. Stimuli ose karrota e përdorur nga Athina është procesi integrimi të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, e cila pritet nga Tirana si një dhuratë nga Parajsa për të hapur qesen e fondeve të Unionit dhe për shkak të situatës së komplikuar politike në vendin fqinj, i cili shkon në zgjedhje në datën 25 prill të vitit të ardhshëm. Diplomacia greke arriti një marrëveshje me qeverinë Rama për hartimin e një deklarate të përbashkët që synon dërgimin e çështjes në të demarkacionit në Hagë. Kjo çështje ka qenë kanceroze për 20 vite pasi shqiptarët u dërhoqën, sepse gjykata kushtetuese rrëzoi marrëveshjen me kërkesë të opozitës së atëhershme të kryesuar nga Edi Rama. Disa vite më vonë, ai është i njëjti person që arriti një marrëveshje me Athinën për referimin e caktimit të kufive në pritje të zonave detare në kufi veri perëndimor të Greqisë.